Ajna live. A live? M'keni shme komente, full ship, full ship. Bënë një video ship. Çmon fun, jam të fusha të full ship në YouTube. Për këtë gjë bani like, bani comment, bani subscribe se kam e bërë sa më shumë. Për këtë video siç e shikoni titullin e videos, unë do më mësu juve si më e bë golin si Jasir Asani. Se gjujtja ti, Asani nuk e di si e bën. Po, sot do shikojmë si mund e bëhone, edhe më mësu juve. Okej, vazhdojmë të video. Bani like, comment, subscribe. Edhe, vazhdojmë. Okej, si që shikoni, gjupin, jam të veshqip njës. Po, këtë gjupi tjetër është më e bukur. E shikoni se gjupi është i Jasir Asani. Ma ka lanë mu fanelen, e ka firmos. Edhe, kjo fanel ka me muan pak si good luck. Se, ka me bëgullet si ajtash. Tani, e kena tupin këtu. Edhe, tash du me të rëgu se me cilin kam. Dhe me thonë, me cilin kam e dini cilin kam. Po, cilin pozicion kams me e gjuj tupin. Edhe ku mira tupit. Okej. Une, si i bi me këtë pozicionin këto. I ben Asani, dhe kam pa videon e ti. I ben këto. Dhe ke pozicionin këto tupit, midis. Edhe pozicionin kames, qohet si. Kështo. Si puna Ronaldos, e keni pa si gjun Ronaldo free kicks. Ashtë si puna Ronaldos, po pak me Asanin. Okej, ti të rëgoj pak si bahet me gjujt dhe gjujtje. Edhe ti të rëgoj pak si e gjun Asani. Edhe, po, shikoni videon. Okej, gjujtje par. Nuk i kontra kanq, po teknika është isoj si Asanit. E shikoni vetë si topi qohet edhe ullet si nakobu. Po, do përvoj prap edhe e shikoni. Na i ku topi. Asani! Okej, a goli bukur, po nuk ashtë tre kanq. Allah nuk e kam të manë teknikin e ti, po... Ta po e mësoj. Kja gjujtja është për Asanin, se e di se kam hi gol, tre kanq. Per pak ishte gen tre kanq. Asani, e bana gollin si ti, nuk ishte farë si ti, po ishte golli okej, dhe më thani ishte golli bukur. Yes! 2-2, direkt! Come on! Ta shë gjitha teknikën e Asanit, duhet miro me këtë kamen e me qutë open siper. Edhe hin golli. Yes! Okej, këtë golli është si Moldovis. E ka bëhë këndër Moldovis. Si e ka bëhë atje. Prej këtu, atje. Do të aprovojmë edhe ne. Sko mundësi! No! Kishtë të genë një super goll! Okej, vazhdojmë rras shi. Po shi u nëkna nalë neve se... Okej, qa ishte kja? Nuk di e sonë. Po, të bajmë gullin tash. Gjujtja funit, se më lollën kam. Kam gjujt tonë të gjujtje. Ishala këni mësu dhe ju, si me gjujt pak si Asani. Ishala kam balon gullin si Asani. Se di, a mundi të më alan konfirmimin. Gjujtja funit, ishala bëjmë gull. Let's go. Nuk mune me e nalë me travers. Nuk mune me e nalë me travers. Tu me gjujtë edhe një. Yes! Man, pun! Okej, tash muna me e mjullë videon. Se e mjulla me gollë. Qalë i ka pëlqy kjo video. Unë du më mënu sa ma shumë me ba video shqip. Dhe kam qef me ba për ju. Edhe për vedi, se normal janë shqiptar. Video parë shqip. Mos më gjukoni fort në për komente se la nuk jam i lirëshëm me fol mirë me kamerën. Po, ishala për mërësaj sa më shumë. Ishala keni mësu dhe ju pak si me gjujtë si Asani teknikën. Ka mënu një të rëgu pak. Po, edhe për vedi du me mësu se kja teknikë është shumë e bukur. Vetëm Robin e maj menë se e ban gullin si aj.
po bani like, comment, subscribe dhe i shikojmë video tjetër. Peace!